Tërmeti i 26 nëntorit 2019 që mori jetë njerëzish dhe shkaktoi dëme pa fund e që veçanërisht preku qytetin e Durrësit vazhdon të lërë plag dhe të shkaktoi vuajtje tek shumë njerëz. Të shumt janë ata qytetarë që ju dëmtuan banesat, ju shpallën të pabanueshme, por jo të gjithë patën mundësinë të përfitonin nga shteti. Një kategori jo e pakët qytetarësh që për një arsye apo për një tjetër, që nuk kishin përfunduar procesin e regjistrimit të banesave të tyre, nuk mund të përfitonin asgjë. Për kamerën e Adrianet, kjo zonjë apelon me slotësh se këto vite të jetës saj nuk ka qenë as pak të lehta, pasi është përballur me sfida pafund. Kam një vit në shkurt tani, mbush një vit, edhe nuk më japin drejtim. Jam në qiran vet, jam në smur me dy invalid, kam burrin invalid, kam gocën paralizume, jam shpinë në qira. Ajo shprehet se është drejtuar pranë bashkisë, por nuk ka gjetur zgjedhje dhe lotët janë i vetmi ngushëllim. Kam pas jetu në Shënevlash, në gabim përgjithshme, edhe më ka dalë pavanueshme tani. Me sfida është të mëdha, ajo përballet me sëmundjet dhe askush nuk i është gjendur pranë. Po shkova edhe sot te bashkia, tha nuk takon. Hik tha se si e pron shtëpi, unë s'kam shtëpi as gjën në botë. Si bosh kësaj gjoje, ta morin për gjithë dy shteti. Gocën e kam smur, më mirë vras vetë, edhe vetë jam e smur, ja. Me heri diskale. Si bosh kjo punë, kjo dorë nuk lëviz fare. Kam dy në balit, kam vajzën paralizum, burin e kam vëndër jeke për zemën, kështu për aperim. Si bosh kjo punë, si bohet? Tërmeti me pasojat e ti, e më pas pandemia me sfidat e saj, kanë shkaktuar plagë sociale mjaftë të mëdha, tek shumë familje me të ardhurat të pakta në Durrës.